Shëndetje, unë jam Emin Bajrami, treneri klubit Tulpiona, jam i ftuar sot në emisionin rubrika të vërtetat. Përveç lidhjes familjare, kemi edhe raport kolegial. Sa vështirë është menaxhosh këtë pjesë? Po normal, nuk është lehtë domthonë me menaxhu në dy mënyrat, edhe domthonë në aspektin familjar dhe në aspektin profesional, mirë po gjithmonë duhet më bazu si trener që futbolli domthonë është i tillë që në aspektin profesional duhet trajtohet domthonë edhe fëmiu njëjtë si gjithë lojtor tjetër. Për mua është pak e vështirë, sepse nuk jam mësuar, është hera parë që stërvitëm me të, por tani jam mësuar, sepse si çdo lojtar tjetër më lartëson edhe mua. Tregoj pse je falëndërues ndaj meje. Gjithmonë jam falëndërues ndaj teje, sepse që nga fëmijëria më ke përkrahur shumë në çdo aspekt, në rrugtimin tim, ku kam marrë drejtësitë, që nga shkolla, me sport dhe me të gjitha. Dhe jam shumë falëndërues ndaj teje. Unë jam falëndërues ndaj djolit për arsye që djoli është i përkrym, sidomos me sjellje, me kulturë, gjithmonë ka qenë domthonë në nivelin më të lartë të edukimit. Është i sjellshëm pe fëmijës domthonë që ja ku më imponon të mirët me këtë zejë të futbollit, mirë po dëshira e tij na ka qenë personale edhe e don futbollin, e don këtë sport, është shumë punëtor dhe besoj që në të ardhmen do ta shohim në ndonjë ekip niveli të lartë. Cili është ekipi dhe lojtari më i mirë i futbollit në historinë e njerëzimit sipas teje? Po ekipi më i mirë domthonë sipas mendimit tim është Barcelona dhe lojtari më i mirë i gjitha kohërave, pra po them mendimi im personal, është lojtari Messi. Po pajtohem, edhe që nga fëmijëria jam kam qenë me Barcelonën sepse më ka imponuar babi dhe lojtari im i preferuar është Lionel Messi. Tregon ndonjë moment që e kemi pasur gjatë ndeshjeve ose stërvitjeve që nuk do ta harrosh asnjëherë. Ka pasur momente të tilla shumë. Por njëri që po më bjen në mend është ishim duke shkuar në lojë dhe të thash që sot do shënoj dy golla dhe ti më the shënoj një është mirë dhe të fitojmë dhe unë shënova në atë ndeshje dy golla dhe më the bravo e mbajtë fjalën. Dhe ishte një ndër momentet më të mira. Kënga e familjarit do më së shumti. Tregoje publikisht. Normal, gjithë fëmija do më janë njësoj për prind, mirë po tash e kemi edhe një djallë të vogël, Sugarin, Anikin, aton jo vetëm mund, po edhe ju, edhe motrat, edhe mami, gjithë e dojnë, është shmonë pak ma i veçantë. Në mbëlsia është e visë. Po. Cila është dhurata më e mirë që të kam bërë ndonjëherë? Dhurata më e mirë që më ke bërë ndonjëherë është edukimi që më ke japur këto vite, gjatë këto vite, sjellja ndaj meje, kultura jote, na ke edukuar shumë mirë, mendoj që kjo është dhurata më e mirë që më ke japur deri më tani. A ke bërë ndonjëherë diçka të jashtë legjme që nuk më ke treguar? Të jashtë leshme nuk kam borë, do më në gjithmonë jemi morë me këtë zëjët, do më në futbolit. Kam ujtë me ndonë do një dënim i komunikacionit apo diçka tjetër në penole ju. Të regosët një sekret, alket që kemë bojtën nga unë. Dhëtë me të regu të vërtetën. Nuk e di, nuk kam asnjë sekret, s'mendoj. Nuk mendoj që kam ndonjë sekret që s'ta kam treguar ty deri sot, sepse me ty flas të gjitha të mirat, këqijat bashkë. Kemi ndarë të gjitha.
Nëse do të fitoje 1 milion euro, cila është dhurata e parë që do të më bëje? Po, mi fitu 1 milion euro, mas por ja kësha dhurat vetit, me ndo një makinë të shrejt, po edhe ty do më nuk të kisha lënë anash, do më kisha pos dëshirë me ta plëcu, atë dëshirë shamën që ki ndo një makinë luksuze apo diçka tjetër, sepse e meritonë. Cila është frika jote më e madhe kundrejt meje? Frika më e madhe është që mos të bëj ndonjë gabim, të cilët të pëlqen ty. Të jam sa më i drejt në aspektin profesional, futboll. Frikë të mos hombosin në lojë, kështu, mendoj që kjo është frika më e madhe ime. Çfarë do të ndryshoje tek unë? Po me thonë drejten, më bo shumë i sinqertë dhe shumë real, sepse edhe misioni është të monë që duhet me tregu të vërtetin, për momentin nuk shka pos dëshirë me ndryshu asgjo, vetëm me vazhdu, të monë një qështu qështu i për krim, edhe qështu qështu i sjelëshum, qështu i djoli mirë, dëshira i me ma më dhe kishte me qenë këtë pytje, me vazhdu, me konë këtë djoli që i, asgjo tjetër. Po, unë kisha ndryshuar, ti jesh me qitë me neve lejtarve, sepse mas humbjes ndë njëherë për në vërtet pak shumë, për një pak presion e lejtarët dhe menej që kësha ndryshu, më kom pak ma qitë, me morë humbje me qetësi, sepse dhe në shpikur për janë, për je pak i nërvaz. Alkiti për të regon ma të vërtet asëne, e kina parasysh, kina me pos parasysh edhe kitë, këtë dëshirë që e kiti, nuk beshe që këmë e ta plëcu këtë dëshirë, sepse në aspektin profesional treneri ko parimet e veta dhe nuk delja shparimeve. Tregon do një zakon, tradit që kemi në familje, që do të alargoj me njëherë? Një zakon që do të hekja me njëherë është sepse ne e hajmë me nxjesin, drejkën, dorkën, gjithmonë së boshko të gjithë, dhe më ndëj që do të alargoj me njëherë, sepse unë nga njëherë s'jam në shtëpi ose diçka. Që kjo pytje ka koma shumë një për këti. Si e kuptën që jam nërvëz, pa fol as pak? Po normal, puna e prindit dhe puna e trenerit, që do mos e trenerit, na jem edhe, përveç që jem trenera, jem edhe pedagog. Edhe na gjithmonë duhet, unë si trener kom pun aty me karaktere ndryshme, edhe gjithmonë duhet, me studiu, me vlerësu se cilin futbolist dhe që veç, edhe normalu në sidomos me ty e koma letë, sëpse shmonë jemi rritë zboshku, pefni misë domonë, gjithmonim kom prezent me ty, e vrej edhe në shambull në qovë se nuk e ke bon do një ndeshjet mirë, apo nuk e konë formën matë mirë, aty gjithmonë e vrej, domonë ti asë njerë nuk të regonë mirë, po më bosë fizionomis, gjithmonë e vrej që nuk e koni knoqën shambo me performantën tënde. Mu më vrejnë shumë letë. Po, vrejnë shumë letë, sepse kur të hupë ose kur t'je nërvëz, nga fizionomia vrejnë shumë letë që t'je nërvëz, dhe ashtë të vrejnë. Të regën do një vestimin që nuk e duren as pak. Nuk kam do një vest specifikisht që nuk mund t'a durej, sepse në gjitha aspektet i përkryer dhe më ndoj që vetëm të vazhdojsh kështu. Cili nga ne më ndonë se ka më shumë talente? Po me thonë drejten, në atë kohën kërën jim konë futbolist aktiv, jim konë shumë i vlerësum, edhe jim konë litor i konfirmum, jim konë gjithmonë dhe litor të ma dalum, edhe në ekipit ku jim shku. Mirë po, dëshira e prindit dhe dëshira si trener të ashtë në aspektin profesional është që ti me posë talent ma shumë sëne. Mu gjithmonë, me thonë drejten, gjithmonë në opinionëm kanë thonë Ishola Djoli do monë të përngjonë veç për gjyst. Mirë po, une besoj që edhe ti e ki talentin të ashtë në futbolin modern, po luet futbolin ndryshe, edhe ti e ki talentin, veç duhet me vazhdu me punu.
Cila është këshilla më e mirë Alket që ke marr nga unë? Këshilla më e mirë që kam marr nga ti është që të mos shkoj rrugës të keqe, të vazhdoj të shkollohem mirë, të punoj me futboll, të mirë me këtë zë dhe që të edukohem sa më shumë. Kjo është këshilla më e mirë për mua. Më thuaj diçka që gjithmonë ke dashur të ma thoje. Po, aton që gjithmonë kom dosh me ta thonë, do më honë është qaja edukata dhe sila jute ndaj prindve, ndaj familjes, ndaj shoqërisë. E ka mojtë dyqysh edhe në heshtje, sepse gjithmonë e kom rrugën e duhur edhe kam thonë, në heshtje kam thonë ishola, do më honë do në zotë i vazhdojnë këtë rrugë edhe me që më honë, me këtë rrugë, me arritë aty qëllimit dhe dëshira që ti i ki për mi realizu. Cila tipore të mija të pëlqenë ma shumë? Tipore të tua më pëlqenë që dënë shumë me punu, me nëzirë shumë angazhimin prej se cilë e letarë, me nëzirë maksimumin, e dënë shumë punën në dënë, të jënë tipore të tua që më pëlqenë ma shumë të mua. Po tipore që më pëlqenë të ti jënë ato që dëmonë e ke instalu në trunin tënë që duhet për me arrit më bo një futbolisti për krymë pa punë dëmonë nuk më nëshme arrit. Edhe e konë vrejt të ti që e dëmë punën shumë edhe gjithmonë një kategorik nuk dorzu e shkor e ki atë karakterin e forë që nuk dëshpru është asë njëherë, shamo pa më pasysh edhe me shmekon në formë të mirë, prapë do mund gjithmonë mënu është me punë, me ngritë formën, edhe që kjo është mas shumë të që më pëlqenë piti porëve të ti. Qëfar të bënë nërvës të konë? Nërvës të ti më bënë shamull se ti i lëjtor sëlmus edhe shamull situat një me një kër gjithmonë analistëm me shku në drejtin portës ka ere neglizhën dhe mon aty ose frika për kundështarit edhe mënët me ndohë ka ere që e bënë një veprim që une nuk këm dëshirë me bo sepse në futbolin modern gjithmonë si do mos lëjtor sëlmus ti e dirë që duhet gjithmonë me shkun drejtim portës edhe me kam vrastor. Që aty do mënë ka herë nuk më pëlqenë. Po i thëmë pa probleme edhe kur jena në makinë që këthejmi në shpe edhe kur jena aty do mënë analizë që bëhet analizë e ndeshës, sepse duhet me kam transparent edhe në qovëse në nuk ja thëmë edhe e respektoj shamull Alketin ma të veçanë, për që është djoli em, do më onë, unë e lokëton më ropa, sepse gjdo gabim, do më onë, duhet mu përmisu, edhe duhet me evitu gabimin. Me shfar nuk pajtu është asë njëherë me mu? Nuk pajtu në asë njëherë me ty, sepse ki qef gjithmonë në gjdo aspekt me dhonë maksimumin, në stërvitje gjithmonë 200%, rezimin e gjumit, pushimit, të qosh heret në mëngjes, gjithmonë që ta haqë mëngjesin, dhe kjo është pak e tepër për mua dhe nuk pajtoj mas njerë me ty. E po, që kjo dhe mund dhëtë nuk përmendimin tem nuk është e tepër, sepse pa rezim, pa disciplin të hekur, pa ushqim, pa pushqim të mirë, nuk më nëshme arritë në mojët e futbolit. Edhe në e di që pune e futbolisi, sepse vetë jëmë konë aktim futbolist, do mënë ju mirë 20 vite me futbol, po pune e futbolisi të Alket është me ronë se minatori që punën në përdhezë në katin e 7-8. Pse e thëmë atonë? Sepse një futbolist, për me konë i përkrymë, për me konë futbolist profesionist, donë shumë punë, shumë sakrificë. Edhe normal që për juve litove ju do këtë pak e ronë, po pa i zbatu që ty nuk mënësh me arri qatë rrugën që ti e dëshiren. Cilin nga ne me ndonë së është me i miri në futbol? Për me edhe për ti? Po. Po me thonë drejten, thash edhe ma ere, në opinion,
Me ndëgju opinionin, gjithojnë për mu që im konë futbolist, do më hama i mise ti. Mirë po, unë mendoj që këtë futbolin modern, gjithmonë po bazona dhe mbozë disiplinës që e ki, sepse me thonë drejten unë si prind, nuk e kom posë jetën sportive, që që e ki ti, sepse unë im kom pak ma i lasdrum, sepse mu më ka ngrit, do më në si lojtarë dhe ekipet dhe presidente, ku jëmë konë aty, që me thonë më kanë mojnë dy durët, sepse jëmë konë lojtari mirë, kur jëmë hinë fush, do më në, ku e këmë shtirën e do më në krytë dikush se ka shti kamen, edhe për që ata më kanë do se jëmë konë lojtarë, që më në lojtarë trem, lojtarë që e këmë lonë shpirtin fush. Mirë po në futbolin modernu në prapë, po thëmë që po besëj, e ajo është mendimi im, mendoj që ti do mënë maj mirë sënë. Pse thëmë je maj mirë sënë? Sepse e ki, do mënë e ki disciplinën e hekurt, pushën, do mënë e ki gjumin me ko, ushqimin e bënë me ko, edhe në kitë kohën, do mënë tash ku po jetojmë na, ti ki stërvitje do mënë shtesë. Na e kina posë një stërvitje në dite, ndërsa ti shkonë edhe në fitness, do mënë përveç stërvitjeve që i kena aty, ti bënë do mënë stërvitje shtesë, edhe normal gjithë sërvitje shtes e të favorizënë edhe për tarnë. Cilin nga ne, Alket, me ndonë se mund të jetë baba më i mirë? Më bëndej që baba më i mirë jetë ti, sepse duke por dhe rime tani, qësh në ki rritur neve, fëmijive, jemi shumë të lumëtër me ty, dhe shpresej që të vazhdojsh kështu me neve, kurse për mua nuk e kam provuar ende ata, por mendej që do t'i ndjek hapat e tu, dhe të bëm një babasit ti. Me thonë drejtën, në nuk e komendu këtë pjesë, sepse gjithmonë e komendu atë pjesën që Alketi e ka dëshiren për me... Do më në është i fokusum shumë futbol edhe e ka dëshiren e flakë për me arritë nivellet e ekipeve të larta, do më në me luë edhe në futbolin evropianë, edhe dëshira jeme është që edhe Alketit po besoj do mund që nuk e ka mendua ende as Alketit këtë pjesë asë në Siprin, sepse e ko qatë qëllim për me arritë edhe koko Alketit do mund me mendu për më bobe print. Po edhe në qovë se kështë thonë do mund është qëmon vendimi tina, mirë po që shënjon Alketin, do mënë nuk e presë edhe për disa vite. Qëfar më ndonë se në bënd të ngjashëm me njëri tjetërin? Po me thonë drejten, me ndoj që ngjashëm në bënd, do mënë që kjoj karakteri që në ka ndërtu, do mënë e kim karakterin e fort, edhe punën do mënë që unë e bëjë edhe këmë vrejtë ti, do mënë që edhe ti do më punën shumë, që kjo është do mënë një lidhshmëri edhe një vendësmëri edhe dëshira shamull për gjdo ndeshje për me fitu e cekë edhe ti maheret, që kjo do mënë në lidhë shumë mu edhe ty. A kemë do një pishmën këndërmeje? Jo, nuk kam asë një pishmën dheri me tani këndërteje dhe shpresej që mësë të kemë asë njëherë në jetë, nuk e di nëse të ndodhë në të armën, për nuk e besaj. Po me thonë drejten, pishmën dhe monë, që me honë atë aspektin që më kam e të pikë, është që nuk kam tentu me dollë në Evropë, edhe me lundë një klub të madhë, sepse talentin e kompost, cilësi kompost, mirë po rëthona, dëmon, në kohën kur na kina luj, dëmon, futboli ju është konë nivel shumë tëllët, edhe gjatë okupimi, dëmon, kina luj në përora, edhe kjo më kam i, dëmon, si pishmënë, si pikë në zemër që nuk këmu i qamull me shiju ligën e kampionëve që shtash pëshjojnë këta futbolistat e ri. Po mesajë jemë për
për trit është mas pari do të shumë i respektu prind, me pos një edukat, me pos një kultur edhe sportive, edhe kultur familjare, sepse vetëm respekti, do mon, ndaj prindve, respekti ndaj njëni tjetrit, e bën këtë afrimitet, këtë harmoni, edhe une këshila ime është që prind të edukohen, të përkrojnë fëmit, po edhe fëmit do mon gjithmonë të mos bojnë do një gabim, gjithmonë të konsultohen me prind, edhe besoj që nuk kanë me pos probleme. Unë falenderoj emisionin TVN, në emisionin do mon në rubrika të vërtetat, për ftesën që na kanë ftu, edhe është knasi për mu, edhe si prind, edhe si trener, që edhe djoli do mon ka qenë prezent, edhe kjo besoj që edhe për tarmen është një shmoni një pozitivitet edhe për Alkitin. Falenderojmë për ftesën që na keni ftuar të dy së bashku, dhe këto ishin përgjigjet tona për rubrikën të vërtetat, dhe shpresojmë që të vim herat tjera.